can fly. Arber Hajdari reagon përsëri pas prajmit, edhe Ledioni, por edhe Juldeda kanë disa fjalë për incidentin mes Jozit dhe Gjestit. Incidenti tepër i rënd midis Jozit dhe Gjestit, ku Jozi goditi Gjestin përpara se të dilte nga shtëpia, duket se ka sjellë ndinjatën e të gjithë shqiptarëve, e jo vetëm kaq, pasi të ashpër kanë qenë edhe figurat publike, e madje kësaj herë duket se edhe brenda produksionit nuk kanë dashur që të jenë asnjë anë se kanë mbajtur anë. Kanë qenë Arber Hajdari, i cili jo vetëm bashkë me Nedën e kanë dënuar Gjestin në rënd që shkaktoi Jozi, por edhe pas prajmit Arbri ka reaguar në Instastorin e tij duke shkruar: "Sot pam një akt të turpshëm që dikush zgjodhi dhunën në vend të dinjitetit. Një shuplak nuk tregon forcë, po dobësi. Një burracakëri do ta ndjek gjatë, si njodh që nuk fshihet, si turp që nuk harrohet." Ka shkruar Arbri në mesazhin e tij për Jozin. Edhe Neda nga ana tjetër ka shkruar shkurt në Instastorin e saj, duke qenë në afërsi të familjes së Gjestit, ku shkruan: "E papranueshme, jam me ju, familja e Gjestit. Do kalohet shpejt kjo pabesi", ka shkruar ajo, teksa dhe Ledion Liço ka hedhur një thënie i cili shpeshherë godet me ironitë e tij. Ai ka shpërndar në Instastorin e tij një thënie ku thuhet: "Nuk është e rëndësishme sa herë bihem, por sa fort ngrihesh pasi ke rënë", duke dashur të motivoj Gjestin tani më që është më afër çmimit të madh të këtij edicioni. Një reagim e ka bërë edhe Juldeda, i cili ka reaguar për dhunën e Big Brother, teksa tha: "Jozi u arrestua për atë që bëri, është e papranueshme, dhuna nuk ka asnjë justifikim, është degradimi i fundit që mund t'i bëhet dikujt, e aq më tepër për një lojë që duhet të mbaronte në momentin që del jashtë. Jozi ka kaluar vijën e kuqe dhe për këtë jam pa fjalë. Nuk më kishte shkuar në mendje se mund të ndodhte diçka e tillë. Dëshiroj të jem pranë familjes së Gjestit dhe t'u shpreh keqardhjen time", ka thënë Juldeda, i cili ka shpërndar madje edhe një Instastori ku shkruan vetëm fjalën skandal.